Pastrimi i qytetit mbetet një sfidë për Bashkinë Shkodër dhe kompaninë e kontraktuar, e cila për një javë nuk e kryen këtë detyrë në lagjin Naim Gjylbegu pranë Kolegjit Turk. Banorët ankohen se edhe kur është kryer pastrimi para disa ditësh, degët e pemëve që qytetarët i kanë hedhur në rrugë nuk janë pastruar, pasi punonjësit thonë se kanë detyrë vetëm zbrazje në koshave. Është ditë plena që ka ditë që janë i duhet si hek kush, arsyeja se nuk është punë e komunales për me hek pëmë vëshme pastru kazanet, po pasërtia shif një vetë se si ka mlu këta rrugë, po rrëth një javë. A dhe si ka pastru? Jo, vetëm kosha të thojnë kene drejtë të tjera t'i lanë për tokë. Qesuse, shumë qesuse, kështë është koha veni, që këne me bo? Që për thonë, gjithësha qesuse në këtë dëvnë? Po, është shumë qesuse se nuk im ladhin plenat bashkia, asjeherë, që gargulli ke kazonet. I ditë pastrojnë, dy ditë, tretën ditë nuk pastrojnë mo. Aja dihet mo, aja dihet se e mo të e për kashtëtësia me orë me bërtit për këta. Pavërsisht deklaratave të Bashkisë Shkodër se pastrimi ka njohur një përmirësim si në qytet ashtu edhe në periferi, në fakt situata nuk është as pak e tillë, pasi rruga e Lipash Gucia prej ditës zhvuan pastrimin e kontinjerëve dhe kanaleve përpara shtëpive. Banorët e kësaj lagje kërkojnë pastrimin e rregullt nga ana e firmës përgjegjëse, pasi me këto mbeturina rrezikohet çdo ditë edhe shëndeti i tyre.